Trajneri i ri Vllaznisit Loski ka më rritur në Shkodër dhe ka filluar në krye të skuadrës që në fillimin e javës, por zyrtarisht është prezentuar sot përmes një konference për shtyp, organizuar në mjediset e stadiumit Loro Buriçi. Prezantimi është bërë nga drejtori sportiv i klubit të futbolit Vllaznia, Vjoresin Sinani. Sot kena dhe prezentimin e trajneri i ri Gozi Sedlovski. Besoj si është një emër mjaft i ndihmë, një emër si lojtar, si trajner me një karrierë mjaft të pasur. Tu fillu të lojtar me skuadrat kroate, me Dinamo Zagreb dhe me shumë skuadra të tjera, po ashtu trajner fitues i kampionateve në vendet ku ka punu. Besoj që është bërë një zgjedhje shumë e mirë nga ana e klubit dhe uroj dhe shpresoj që ato objektiva të realizohen deri në fund të sezonit. Jam i bindur që do të kalojmë një periudhë mirë bashkë dhe të kena rezultatet e duhura. I uroj suksese në punën e tij, pasi është një trajner me një reputacion mjaft mirë dhe shumë i suksesshëm. Unë vetëm do t'i uroj mirë se ardhen, në emër të ekipit, në emër të klubit, në emër gjithëve dhe mërsi në çdo gjë. Më pas ka qenë vetë trajneri i ri Sedlovski, i cili ka folur për media duke shprehur kënaqësinë e bashkëpunimit me klubin Shkodran. Dobro, kao prvo ću i pozdravit svi koji su došli danas. Falenderoj shumë, edhe ju falenderoj gjithë që keni ardhur sot. Po e shoh që ka super komunikim. Jam shumë i kënaqur që më dha mundësia që të jem trajneri i Vllaznisë. Shumë shpejt kemi mbaruar punë. Kemi komunikuar me presidentin për rreth një orë. Më kanë thënë që kur kam marrë këtu, më kanë thënë që ekipi është shumë i mirë, edhe di se çfarë klubi është. Ka pas rezultat, krizë në rezultate, kështu që duhet të ngrihemi shumë shpejt. Normal, s'mund të ndryshoj për 2-3 ditë, sepse nuk kam kohë, por që me kalimin e kohës do ndryshoj. Kështu që do punojmë për këto 2 muaj, edhe punojmë fort që të arrijmë aty ku klubi dëshiron. Duke folur një ditë për para ndeshjes me Erzenin, e cila luhet nesër në kuadrin e javës së 28 të kategorisë superiore, Sedlovski shpreh optimist për një rezultat pozitiv. Që nga nesër kanë folur me lojtarë që duhet japin më të mirën nga vetja e tyre, duhet me dërsit për këtë fanell, për këtë ekip. Ashtu jam si trajner, duhet që aq minuta salojnë lojtarët, duhet që të japin më të mirën. Nëse lojtarët japin maksimumin, unë mendoj që rezultatet do vinë. Sfida Vllaznia Erzeni është planifikuar të luhet nesër në stadiumin Loro Buriçi duke filluar nga ora 18.